Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se vetëm nëpërmjet protestave mund të rrëzohet një kryeministër, i cili nuk pranon të dorëzojë pushtetin me votë. Gjatë një bashkëbisedimi me qytetarët në Facebook, lideri i opozitës u shpreh se me kryeministrin Edi Rama nuk mund të ketë zgjedhje të lira. Dilema jonë është se me Rama nuk ka zgjedhje dhe kjo është një vërtet absolute. Në rast se një kryeministër vendos të mos dorëzojë pushtetin, ati me vot pushtetin nuk i miret. Një kryeministër që nuk don të dorëzoj pushtetin, rrëzohet me protesta, dhe vetëm me protesta. Për të mos lejuar për sërritjen e një tjetër masakre zgjedhore, lideri i opozitës u shpreh se Partia Demokratike po vijon të mbledh dhe dokumentoj të gjitha rastet e manipulimit të votës dhe blerjes së zgjedhjeve të 14 majit. Vazhdon përpjekja jo, për identifikimi e farsës elektorale të majt 2014 në një proces të cilin unë e konsideroj si mbrojtje të votës. Në rast se ne nuk përmbushim këtë detyrim, de facto ne legitimojmë farsën më të shëmtur elektorale në historinë e vendit. Kreu Demokrat tregoi edhe ndryshimin mes masakrës zgjedhore të vitit 2021, duke thënë se pas 25 prillit, Lulzim Basha nuk mblodhi prova për vjedhjen e votës, për shkak të planeve të bashkëqeverisjes me kryeministrin Edi Rama. Çfarë ndodhi, të dashur miq, pas 25 prillit? A u mbrojt vota? E vërteta ndodhi e kundërta. Edi Rama kishte korruptuar kreun e kësaj partie. Dhe këtu në Teseli, gumzhinin idet për koalicionin në shtator me Partin Socialiste. I pytur nga qytetarët për përpjekjet e Lulzim Bashës për të marrë sërish vulën e Partisë Demokratike, Berisha deklaroi se betejën e ka me pengmarrsin dhe jo me pengun. Pengun nuk ka forcë që çiron nga pengmarrsi përveç vullnetit pengmarrsit. Nuk kam normën të merrem me pengje, do merrem me pengmarrsin Edi Rama. Lideri Selis Blu deklaroi se Partia Demokratike i ka të gjitha potencialet për të bashkuar, duke ftuar edhe deputetët demokrat që mendojnë ndryshe të krijojnë fraksione në parti.